Sigur, është në tjetër, Rozal Benfica? Enrico, besoj se më shumë ka mundësi që të shkojë Benfica në finale se sa Chelsea. Benfica këti sezoni në Champions League ka pasë një acuri, dhe të thoja, fantastike. Në grupe më sarën që ka eliminuar Juventusin, dhe një emër të vogël si Juventusi. Është dhe emër i madhë. Është emër i madhë, po edhe Benfica ka bërë paraqitje e mjaftë mira edhe në lojë, vetëm në rezultate që ka arritur të i marë. Kështu që e shikoj si një skuadër mjaftë mirë, luan futbol të shumë cilësor, ka lojtar do të thojë mjaftë mirë si Joao Mario që ka luajtur më parë me Interin, apo dhe futbolistë të tjerë që bëjnë mjaftë mirë, luajnë mjaftë mirë me njëri tjetërin dhe mund t'i hapin probleme çdo skuadre që të këtij sezoni Champions League. Ktu është ajo diferenca, Birja, tek skuadra e Benficas, aty ku ka lojtar, se po të flasim për Joao Mario, në një farë mënyre kur u largua nga kampionati italian, thuaj se ishte, ndoshta do të largohej drejt ligave edhe më inferiore, por skuadra e Benficës pa shumë shpenzime, pa dyshim me fitimet jashtëzakonshme nga shitja lojtarëve, një prej tyre siç ishte edhe Fernandez, por ka arritur të tregoj një fytyrë të frikshme, si në grupe, ndërkohë edhe ndaj Club Brugge, një skuadër që nuk mendoj se kishte më tej pretendime për të vijuar në Champions. Shiko, Benfica është një shkollë futbolli, nuk besoj se varet nga një sportist apo nga dy sportist. Ato janë një grup që gjithmonë këto vitet e fundit të paktën gjithmonë kanë pas ekip grupi, nuk kanë pas individualist në skuadër, përveç se 2-3 pika ose 4 pika që kanë dalë çdo vit ndonjë, edhe ai ishte mbi të gjitha që u suportonte nga gjithë skuadra, edhe u çelte edhe ekipi e shiste. Kjo ishte e vetmja gjë që Benfica bën gjatë gjithkohës. Nuk është si mund të ketë Chelsea, si mund të ketë Parisi, si mund të ketë Milani që ka 2-3 lojtarë që marrin ekip vështirë. Benfica i ka unanimisht gjithë, të 11 që futen fushë, të 11 e marrin skuadrën prej dorë, sepse është panet një sa mpjetim është shkollë, në moment që ti e një shkolla futbolit te ka si kultura, përse si edukat, që ekipit funksionën në grupë, edhe në individ, si që kanë ekipit e mëdhaja, paka shumë.